nga viti 2011, në gjdo cikl zgjedor me rath. Qofshin ato zgjede lokale apo parlamentare, Bashkimi Demokratik për Integrim për nëndë vite radhazi premton ndërtimin e rrugës të tofë prizren. Edhe në këto zgjedje, kandidati i BDIs për deputet në njësine gjash zgjedore në një video promovuese ka premtuar për sëri këtë projekt. Madje ka numruar edhe përfitimet të cila do të silë të kjo rrugë nëse do të, të ndërtohin do njëherë. Ndërtimi i rrugës të tofë Prizren është një projekt kapital i një rëndësie jetike, jo vetëm për rajonin e Pologot, por për të gjithë rëndë. Realizimi i këti projekti ka një rëndësi të veçantë për zhvillimin ekonomik të zonës, do letësoj shkëmbimin të rektar me disë dy vëndeve. Sot BDI ka shdukur nga faqja zyrtare dhe nga rjetet sociale, të gjitha programet para zgjedhore nga të gjitha zgjedhjet e kaluara. Televizioni e Shenja ka siguruar një kopje elektronike të programit të vitit 2011, ku po ashtu në mënyrë decide, edhe para nënt viteve ishte premtuar rruga Tetov-Prizren. Rruga Tetov-Prizren studim fizibilitet për të analizuar mundësinë një rrugë të re që mund të lidh këto dy vendbanime dhe arsyshmërinë ekonomike. Ky projekt ishte edhe një nga premtimet e kryetares aktualet e komunës së Tetovës që në vitin 2013, ligjësisht që në vitin e partë të marjes së mandatit për u dhe heqjene kësaj komune. Për ne është një prioritet i matë si komunet e tovës dhe gjithë shka që mundemi si komunë në lobimin për përfundimin me sukses të projektit, në lobimin për tërheqjene mjetëve, po edhe ndërkontare për realizim të këti projekti, gjithë se si që ne do angazhojemi maksimalisht, për është ju se mendojmë se kjo është faktikisht një rrugë strategjike, për raportin në dërmjet dy shteteve dhe jo vetëm në dërmjet dy komunave. Por jo vetëm në vitin 2011 -20 dhe 2013. Rrugat -20. e tofë për Izren është të premtuar nga BDI dhe eksponentet e saj edhe në zgjedet parlamentare të viti 2014, -20, zgjedet parlamentare të viti 2016, -20, zgjedet lokale të viti 2017 -20, dhe tani në zgjedet parlamentare të caktuara për më 15 korik. Përveç rrugës të tovë Prizren, BDI ka edhe shumë projekte të tjera të cilat i ka bartur nga programet e zgjedeve të kaluara në programin e zgjedeve aktuale parlamentare, e të cilat ishin premtuar disa herë, por nuk arritën të realizojnë deri më tani.